Se loja mbaron, por shoqëria mbaron. Të gjithë në Romën e Titës. Hajde Vlor. Na, më i Vlor. Të vim prapë. Jam zinxhiri rrollës, unë e ti ku më zgjedhë fora. Të gjithë në Romën e Titës. Okej. Ha? Ski mu bo, heç. Mund t'jetë nominimi, do më shpëtosh? Mund t'jetë edhe dënimi. Mund t'jetë nominimi, do shpëtoj? Jo, shpëtoj heq. Do shpëtoj? Qa tha të gjithë ke? Gjithë. Tu, ke Sava? Erdëm. Qa vesh vesh t'i higë. Do ke t'arve i... A, jo, prova, do jetë prova. Prova, qa do me bo? Hajde një ulluni! Anor të gjithë të karika të primit. Vezi grej kësë këtë kam. Mosë në gjëmë. Mosë është një. Ano. Ha. A jeni të gjithë? Jo. Vezi greku. Greku o ka lëshu shtëpi. Ja, ja. Rajan. Shaka. Se besoj? Shaka. Jeni të lirë. A është në banë, jo. Se besoj, jo, kjo është. E di që se është e vërtetë, shu që hajë. Ja, bëse lëmë greku kishën. Sfarë, sfarë shumë. Shaka. Vlora, Vlora, hajde pim cigare. Ku bre vajtë? Hajde Vlora. E jore. Këshyrë një ajko të eshat. Ta mërbeda e zhe grejkin ma shumë sone. Hajde Vlora, si si kohë, hajde. Bëjnë të shakak. Grek! Hajde, besë shlorë, hajde. Besoj që rrenë. Ahan, po edhe unë se besoj. Jo. Një problem është ndërë të bëhatë. Ska arsye, ma? A ishë parë shë këtu? E, pra. Të se do të hajë. Jo, jo, se... Hajde. Ha, e ka shushti, ha. Valoj, e ka shushti. Ku petin e zënë? E ka shushti në përdo, unë e di. Ku petin? Po të linjë shumë në banjë këtu. E ka lëshu, do vi... A, do vi prapë. Sua më rrani. Sua më rrani. Do të si kur. Besej. Unë e dive që e karshu. Po, e karshu me shku në... E a vjen, a zvjen, ha? Mu bua mërë, mu bua... Ja, mu bua mërë me nga për arsye është në të sore. Ska shumë. Ska arsye. Vec grejku e din arsye më zorë të fjodhe konë maj qëndrush me deqtash. Se besej. Unë se besej. Pik. Ose shku të mjeku. Ta thash, këta nuk bend fort, këta bend fort në grupë, Vlora, po kush është i fort vetëm? Na, unë s'kam grupë, më ka fanë vetëm, jam. Unë edhe po tri vetëm, Vlora. Kësh? Dur. Ki hypë në ta. Edhe po... Kishën, unë në prajë. Edhe po të... E i thonë do qikë dhe. O, jam asë që të është. I, shkrejpë dhe në patë e këzohëmi. Këshu janë ta. Këshu janë këta zotërinë të këtu? Unë e tullin vetëm ati e vinë e flasin. Këshu shonë? Mos t'i djetë se dhe unë e mos më ndi mirë e në shoj. Se unë e kam problemet e mija me barë. Pe i lindi se unë nuk jam mirë. I ikme mës bëse e detyruat bëshpunta? Unë i kom falë me një që... Hesë në Fatmiri a i gore ka po, hesë këto. Je, më bërë të ka dalë greku për Fatmiri. O, vla, më zboni mua betë e koti se nuk delë greku për Fatmiri, po kushe ti si e ka halën tjetëri. O, unë e dalë që su dolë greki, shë pëtën të tjetër? Unë këtë thomë u dolë. I parë shikoj sa më të në. Po më thoni u ka dalë prej Fatmirit më rëgur, se nuk ka shbrek. Po jarë, a i ka kalu. A i ka kalu, keshë më keshë? Sa kanë të rinë në tepë mu i brezë. Pite e u dolë.
Se s'moj ke me të patë dhe ke lëtari dok, s'moj me lujtë ato. Ku iku? Ike e këzoni i kam. Bo komente pa lidhje. Fatmiri me Greken, asë njerë nuk jukon shokë mrama. O, unë urojt ke dalë, unë urojt ke dalë, unë urojt ke dalë, unë urojt ke dalë për këtë arsye, më s'ke dalë për një arsye, më t'keqe tjetër. O, ato mdo me folë. Okej. Jo, urojt me kuptimin që mos dalë për gjo tjetër. Për në i hal tjetër, o vla. Do, vla, këtu veç me piskom i marë fjallet se për dryshë s'bën. Si e si konkurent atë forë që e ka nërit një i tjetër. Je, burta një mëse u në këtë grekun. Po prit, analizë e mos shumë sakë. Do la e enat. Sati, prejtim i gjysë a marsh. I gjysë a marsh. I gjysë a mora. A? Gjysë a mora. Bo, është natja është? Po pritër a prit, sa 10 minuta po në të... Po, problemi është... Kama ka rëna? Se... Shivir? Sa ka? Sa pako? 2, i kilo. Si janë shumë. Në të kyqë. E shofin publiku, kush i vetën nga mrapa, unë ati apo i mua? Ka për t'u bërë pishman. Ajo ti apo ti asaj? Ati. Kush t'u hatë të? E ke parti ti apo ma betë? Ani të ke komet qitë në minem. Kur dush? Kur i them u dikë kohë... Si amon mëraja asaj me ti? Kur dil, i thash kur dil kohë më kohë me mua, s'flet njëri, as Fatmir, as i s'flet. Rinej, sa t'orë mula u të sosho pak. Qysh? Mula. Ju më në djejë ndonë. Ty? Unë sa u lava. Ty u lojtë, për nësë mu lojtë atë. E, unë se lojtë që është shpesh. Shamponi këtë të hajgjë. Po, edhe... Njëherë që asë shampon kryo, në arë që mu në mojë. E, mirë, në komit mi lojtë shumë shpesh flëtë. Ju të zbanë, si në njërë 3-4 ditë lajë flëtë. Po, bo, mi njërë, pëshe? Po, njërë 3-4 ditë lajë. Jo, jesë, mu i mojtë.